Zonja e Zotrin, Demokrat Berati, ti urojmë kryeministrit të ardhshëm, liderit të opozitës, mirë se ardhen me një duartokitje të fortë. Demokrat Beratit, qytetare të qarkut Beratit, më lejoni dhe mua në emrin tuaj t'i uroj Zotit Basha, kryetarit opozitës, mirë se ardhjen në Beratin Demokrat, plot zjarr dhe shpresë, plot energji pozitive. Në Berat ku një takim si ky i sotmi do të mbahet mend për një kohë shumë gjatë, si dita që ka kthyer peshorin në Shqipëri. Më parë ne filluam rrugtimin ton drejt lirisë, shpresës, rrugtimin ton për një Shqipëri evropiane, duke kërkuar leancën e gjithë qytetarëve të Shqipërisë për ta ndryshuar Shqipërinë dhe për ta bërë atë një vend më të mirë, për të mos ta lënë në kthjetrat e krimit dhe korrupsionit, për të mos ta lënë në mëshirën e Edi Ramës dhe të oligarkëve të tij, për të mos ta lënë në mfundrën e njerëzve të këqij, të atyre që vetëm atë dhe më mëdhe nuk njohin e nuk kanë. Sot jeni këtu më të fuqishëm se kur, më entuziast se kur, më shpresplot se kur, se rruga jonë në krye Lulzim Bashën do të njohë fitore dhe vetëm fitore. Më lejoni në emrin tuaj të kem dhe unë kënaqësinë të ftoj kryetarin e opozitës, kryeministrin e ardhshëm, zotin Lulzim Basha këtu mes nesh. Zonja dhe zotri, të rinj dhe të reja të Beratit, me fjalë nuk I shpreh dot emocionet e kësaj pritje madhështore. Që në fakt është mesazhi më I qartë, më I vendosur, më I prerë, mesazh ndaj atyre dhe atij që e ka mbajtur Beratin peng, ka mbajtur qytetarët e Beratit peng me krimin, me oligarkin që I ka vjedhur, I ka varfruar, I ka shpronsuar, I ka shpusuar, I ka dërguar në emigracion dhe që guxon të mendoj se do t'i hedh kulari në fyt Beratit me 30 qershor, nuk do të ketë zgjedhje me krimin, me hajdutët. Dëgjojeni Beratin, shikojeni Beratin, Beratin e shpresës, Beratin e lirisë,
Beratin e demokracisë, Beratin dhe Beratasit në këmbë për dignitet, për liri, për demokraci, për Shqipërinë, si gjithë Europa. Ndjes qindra tjerve dhe më lejoni ta them këtu nga Berati pas vizitës time në Perëndim se bashkë me aleatët tanë eurostrategjik do ta bëjmë Shqipërinë si gjithë Europa. Asnjëherë pas drejt diktaturës së krimit, drejt despotizmit me frymëzim lindor. Ne kemi bërë zgjedhjen tonë, ne kemi nisur këtë betejë madhështore, jo për pushtet, jo për karrike, po për një ideal që frymon prej ditës tonë parë si demokrat, ne do ta bëjmë Shqipërinë si gjithë Europa. Vëllezër dhe motra, e kam të vështirë kur mesazhet i jep salla, i japin njerëzit, i japin qytetarët, i jep populli. E kam të vështirë të konkurroj me këto mesazhe. Që ngrohin dhe ngren pesh shpirtat e shqiptarëve, me shpresën e madhe që po mbulon si bekima në mban vendin. Për një ndryshim të madhe të thellë që po vjen. Po më lejoni në respektin tuaj dhe të mirë atjerëve që na ndjekin me sytë dhe veshët e shpresës, me shpirtin, pezull dhe me vendospërinë për të shkuar deri në fund betejës tonë për Shqipërinë si gjithë Europa. Disa mesazhe të qarta për të gjithë. Zonja dhe zotri, në këtë betejë jemi bashkuar si kur më parë. Balli i betejës i takon opozitës, i takon demokratëve. Po kur më parë nuk kam parë kaq shumë kaq shumë qytetar të ngren gishtat e të përshëndesin, jo thjesht si simboli një partie politike, por si simboli global i fitores së shpresës mbi frikën, i fitores së kurajos, i fitores së qëndresës, i fitores së idealit europian dhe vlerave të patjetërsueshme, të dignitetit njeriut, të fjalës së lirë, të votës së lirë, të lirisë për të punuar e prodhuar, jetuar me djesë të ballit, të barazisë para ligjit, të zgjedhjeve të lira të ndeshme, themeli Shqipërisë Europiane. Kur nuk ka qenë më i madh një bashkim popullor se ky, kur nuk ka qenë më e tmerruar, më e çoroditur, më në panik pakica që kemi përballë. Pakica e Edi Ramës,
e një grushti banditësh dhe horash, e një grushti oligarkësh hajdut dhe hyjveçarësh, të cilët për 6 vite me radhë ishin padronët, ishin zotrit në shtëpinë e shqiptarëve, kapën të gjithë pushtetet, ulën në sofër krimin, asgjësuan drejtësinë e pavarur dhe shkatruan kësaj qindra, mira ekonomi familjare, i zhytën në mjerim, i larguan për në kurbet dhe i kthyen shërbimet e shtetit në një therr të vërtet, me taksat larta dhe zero shërbime, me hajdutri rekord. Një pakicë e vogël e kapur duke vjedhur zgjedhjet, e kapur duke vjedhur shqiptarët, e cila kërkon më kot të organizoj grushtin e shtetit me 30 qershor. Zgjedhje me 30 qershor nuk do të ketë, grushti shtetit do të ndalet me çdo çmim, me çdo kusht, me çdo sakrificë, do të mbrojë lirinë dhe demokracinë. Dy herë paniku dhe çoroditja derdhet në çdo fjalë e në çdo broçkull të Edi Ramës. Tregon se çeta e tyre shpartalluar ka humbur arsyen, ka humbur qetësinë dhe ka mbërthyer paniku. 30 qershori nuk mund të jetë ditë zgjedhjesh. 30 qershori është një tentativë për një grusht shteti kushtetues. Dëgjojeni pak të çoroditurin, të cilit populli i ka futur frikën në palc me bashkimin dhe qëndresën e jashtëzakonshme të këtyre javëve dhe muajve, se çfarë thotë. Nuk i shty zgjedhjet se nuk më lën kushtetuta. Ta harrojmë për një çast që 2 herë i shtyu zgjedhjet në 2007 sepse kërkoi që çdo votues të sillte me vete certifikatin e lindjes. E mbani mend apo jo? 2 herë i shtyu zgjedhjet. Ky që tani thot nuk lejon kushtetuta. Kundër kushtetutës nuk është shtyrja e një procesi kriminal si ky që mendon se do të ekzekutoj me 30 qershor. Kundër kushtetutës është të emërosh kandidat me rekorde kriminale, trafikant, vrasës dhe përdhunues si që bëri Edi Rama. Kundër kushtetutës është të shantazhosh dhe kapësh drejtësinë për të mos lejuar zbardhjen e krimit elektoral të vitit 2017. Kundër kushtetutës është të detyrosh qytetarët të shkojnë drejt një grushti shteti me 1.4 milion karta identiteti falso, me 1.4 milion karta identiteti të skaduara. Kundër kushtetutës është të fusësh duar dhe të manipulosh regjistrin e gjendjes civile, të manipulosh regjistrin e adresave. Kundër kushtetutës është të shkelësh kodin zgjedhor për të emëruar opozit falso e kandidat falso. Kundër kushtetutës është të emërosh kandidat për kryetar bashkie, njerëz të cilët duhet të kishin dalë jashtë për shkak se i kap ligji dekriminalizimit. Kundër kushtetutës është që në vend që të shkojnë në burg, ata që vodhen votën e shqiptarëve në bashkëpunim me krimin në vitin 2017 dhe në zgjedhjet e Dibrës,
në vitin 2016 ata promovohen dhe ju besohet një proces pseudo-elektoral që në fakt është një tentativ për grush shteti në bashkëpunim me krimin e organizuar. Edi Rama është kundër kushtetutës, kundër lirime dhe drejtave themelore të njeriut, kundër kushtetutës, është ta zgjesosh gardianën e kushtetutës, gjykatën kushtetuse, ta zgjesosh gjykatën e lartë, kundër kushtetutës është kapësh prokurorin, vetëm e vetëm nga të merri se dosjet 184 dhe 339 zbulojnë se porosici, ekzekutori dhe garantusi i prishje zgjedhjeve, si që publikoi dhe media europiane, është vetë Edi Rama, krye banditi, krye qeverisë bandite. Ndaj bashkimi ynë është i vetmi bashkim kushtetues. Është detyra jonë të mos rrim duar kryqur, po të ndaloj me gjitha mjetët dhe mënyrat kë grush shteti kushtetues, të cilin Edi Rama dhe krimi e mendojnë si alternativën e vetme për të mbajtur pushtetin e marrë me dhunë dhe për të vazhduar për të grabitur shqiptarët e pafajshëm, ndërkohë që vetë pasurohen duke u renditur mes politikanëve më të korruptuar e më të pasur në despotatet e lindjes. Ndaj, shqiptarët janë bashkuar, e kuptojnë fare mirë, kjo nuk është një fushat elektorale. Kjo nuk është një fushat partish, as një betejë partish, kjo është betejë të gjithë shqiptarëve kundër një kupole, një pakice që pasi ka zgjësuar drejtësinë, pasi ka zgjësuar parlamentin, pasi ka kthyer qeverinë në një vegël grabitse të oligarkëve grabitçar dhe të krimit organizuar, tani don të cimentoj pushtetin e krimit, duke shkelur të gjithë ligjet dhe kodin zgjedhor, duke shkelur kushtetutën për të imponuar një proces fals, një proces pagar, kundër rregullave, pas një garanci për qytetarë shqiptar, në mënyrë që të emërojnë bashkitë e vendit kriminal apo të emëruar të kriminalëve. Kjo nuk mund ndodh, kjo nuk do të ndodh kurrë. Krimit dhe Edi Ramës në bashkëpunimet të po i numërohen orët mbrapsht. As një kërcënim nuk pin më ujë, as një dhunë barbare nuk jep më efekt, vetëm sa i shton radhët tona, vetëm sa e bën edhe më të prerë vendosmërinë time, e të Partisë Demokratike, e të opozitës bashkuar, e të shqiptarëve të bashkuar. Nuk do ta lëm Shqipërinë peng të krimit dhe hajdutërisë, nuk do ta lëm Shqipërinë peng të kryeministrit më të korruptuar, më të dështuar, më të paaftë e më të inkriminuar në historinë 29 vjeçare të pluralizmit. Nuk ka asnjë forcë që na ndal në kauzën tonë të drejtë. Nderim dhe mirënjohje për ju vëllezër dhe motra që imposhtët ditët e errësirës, ditët e dëshpërimit dhe ky diell i shpresës është radh parë, fryt i kurajës tuaj, i gjithë secilit prej jush, i 100.000 shqiptarëve që u bashkuan dhe ndezën piqtarin e shpresës në errësirën e shtypjes. Nderim veçantë për të arrestuarit dhe të burgosurit politik të këtij regjimi në gramat e fundit. Sakrifica juaj nuk do të shkojë kot. Sakrifica asnjë shqiptari të bashkuar të betejë nuk do të shkojë kot. Hamdi Refat Begën, Driloni Dajet Çelën, Sami Bajram Çelën, dua t'i përshëndes nga kjo sallë e t'ju them ju jeni heroj, ju jeni të burgosur politik, ora e drejtësisë
për ata që vunë dorë mbi ju, po vjen dhe t'ju garantoj ju dhe gjithë burgosurit e tjerë politik se shumë shpejt do të vendoset drejtësia në vend, se dhunusi do të marrin atë që meritojnë, kushtetuta dhe ligji do t'ju rikthejnë ju dignitetin dhe nderin dhe mirënjohjen e thellë të një kampi për sakrificën tuaj, për liri, për demokraci. Përshëndetje edhe i drejt qendrës, babait Aleksandrit, dhe përshëndetje Aleksandrit. Asgjë nuk nga kënd, asgjë nuk nga ndalë, sepse ne luftojmë për një kaos të drejtë. Ne luftojmë për t'i rikthyer shqiptarëve parlamentin e marrë peng nga krimi. Ne luftojmë për t'i rikthyer shqiptarëve të drejtën për të zgjedhur dhe shkarkuar qeverinë me votën e tyre, me votën tuaj, dhe jo me diktatën e krimit. Që nesër parlamenti mos t'jetë peng as i trafikantëve, as i oligarkëve, po t'jetë peng i qytetarëve shqiptarë. Në fund kësaj betejë, e cila do të përfundoj me një qeveri tranzitore pa Edi Ramën kryeministër, do të nisë me njëherë çmontimi i strukturave kriminale, vënia e tyre para drejtësisë, dhe do të nisë me gjithë qytetarët shqiptar një konsultim kombëtar për të vendosur së bashku sistemin zgjedhor, për të kufizuar pushtetet, për të ndarë dhe balancuar degët e veçanta të pushteteve, për të rikthyer qytetarëve të drejtën për të vendosur me referendum për gjitha çështjet kryesore që kanë të bëjnë me sigurinë, jetën dhe shëndetin tuaj. Por kushtet për një reformë të tillë do të krijohen vetëm pasi të kemi fituar betejën kushtetuese, të kemi ndalur tentativën për grush shteti, të kemi kthyer prapsht falangat e krimit dhe të kemi larguar sëmundjen më të keqen këto 29 vjet, të keqen më të madhe Edi Ramën dhe skotën e tij kriminale. Ndaj, për këtë betejë ja vlen çdo sakrificë. Ndaj shqiptarët janë bërë bashkë si asnjëherë tjetër. Nuk mundet dhe nuk do të humbë Shqipëria e shumicës, Shqipëria e shpresës, Shqipëria e dëshirës për një jetë me dinjitet në shtëpitë tona, Shqipëria që do të zgjedh platformën më të mirë për ta nxjerrë vendin nga kriza e thellë ekonomike që ka pllakosur. Dhe ju e dini se ne demokratët kemi zgjidhjet për ekonominë, ne kemi zgjidhjet për njerëzit në nevojë, ne kemi zgjidhjet për studentët dhe sipërmarrjen, ne kemi zgjidhjet për fermerët. Ne duam që zgjidhjet tona të kenë përballë një kundërshtar politik dhe shqiptarët vendosin me votë. Ju e dini, platforma jonë do të ndalë menjëherë krizën ekonomike, duke i kthyer shqiptarëve qindra miliona euro që sot grabiten nga oligarkët përmes masave të forta ndëshkuese për t'ia shkëputur Shqipërinë nga thonjët e oligarkëve, duke anulluar kontratat e tyre abuzive dhe korruptive. Qindra miliona euro që sot grabiten nga ata do të kthehen në rritje rrogash dhe pensionesh, do të kthehen në financim për studentët, do të kthehen subvencione për fermerët, do të kthehen ndihmë ekonomike për gjithë njerëzit nevojë, do të kthehen në masa që do të nxisin investimet, duke ulur që ditën e parë çmimin e naftës, duke eliminuar taksën Rama 300 lekë mbi naftën, duke ulur çmimin e energjisë, duke rikthyer Shqipërinë
në fashën e vendeve konkurruese me rajonin dhe me Europën. Por miqtë e mi, kjo është një betejë idesh, vizionesh, frymëzimi, dëshire, pasioni për ta nxjerrë Shqipërinë nga kriza. Dhe kjo është detyra jonë në fushatën elektorale. Por fushatë elektorale dhe zgjedhje sa kohë që Edi Rama dhe kriminalët janë ulur në sofën e qeverisë të babzitur, të vendosur për quar në fund planin e tyre antikushtetues, ne kemi një detyrë më madhore, një detyrë jetike për demokracinë dhe për lirinë. Sa mirë e keni bërë këtë detyrë deri më sot. Në 3 muaj është zgjuar bota perëndimore dhe i ka parë vërtetat e Shqipërisë. E ka dëgjuar zërin, klithman e një populli që i don standardet e Europës, që është në dashuri me lirinë dhe demokracinë amerikane, një populli europian, një populli atlantik, që nuk do të paroj kur duvakun oriental të një despotit falimentuar dhe të inkriminuar si Edi Rama. Nuk ka Europë pa zgjedhjet lira, nuk ka zgjedhjet lira pa vot lirë, nuk ka zgjedhjet lira pa opozitën. Ky është verdikti i popullit bashkuar. Nuk ka kompromis me të keqen. Nuk ka pazar me Edi Ramën. Këtu nga kjo sallë, 4 muaj më parë, u zotova se nëse ligji për vettingun e politikanëve nuk do të miratohej, opozita do të bënte hapin përfundimtar, do t'i bindej sovranit, do të diqte mandatet. Kjo ndodhi. Këtu nga kjo sallë ju them sot, pazar me Edi Ramën, kur më largimi i tij është i panegociueshëm për t'i hapur rrugë vullnetit popullor, për t'i hapur rrugë garës së ndershme, për t'i hapur rrugë ndryshimeve politike, kushtetuese dhe zgjedhore që do të rikthejnë garën politike për të çliruar edhe Partinë Socialiste nga sundimi i krimit dhe për ta kthyer procesin politik nga një makt për qytetarët shqiptarë në një shërbim në funksion të shqiptarëve dhe të mirës së tyre të përgjithshme, materiale, shpirtërore, kulturore, si kombë, si shoqëri, si familje, si individ. E pra miqtë e mi, kjo është betejë. Në pak muaj kjo vendosmëri, kjo qartësi, shpirtrash dhe mendjesh, për qenë kur më skrever të krimit, për të mos pranuar më zot në shtëpinë tonë krimin dhe Edi Ramën bashkë me të, për qenë zotër të fateve tona në shtëpi tona, në shkollat e fëmijëve tanë, në spitale, në sipërmarrje. Për të bërë këtë të mundur, duhet që kjo betejë të shkojë deri në fund. Të shtunën, këtë të shtunë, një bashkim tjetër i madh zemrash dhe mendjesh do të zbarkoj në Tiranë. Nuk ka nevojë të ma thoni, unë e dëgjoj që Berati do të jetë në krye. Për ta quar të betejë deri në fund. Tani, kam një paralajmërim të qartë për atë që bëhet gati të konsumojë veprën penale të grushtit të shtetit dhe tradhtisë ndaj ateut, duke zëvendësuar zgjedhjet e lira të ndeshme me një proces të korruptuar ligjor dhe të inkriminuar politikisht. Mos guxo,
asnjë shqiptar nuk e kursen sakrificën për liri e demokraci. Unë i pari dhe gjithë shqiptarët do të jemi parë për të garuar antikriminal dhe do të ndalojmë se kusht me shtatsnik nuk e dorëzojnë kushtetutën, nuk e dorëzojnë demokracinë. Por ti jeni ju grusht njerëzish që për përfitimet tuaja apo rekordet tuaja të zeza kriminale jeni mbledhur si një grusht e këtë pakic, se nëse tentoni grushtin e shtetit me 30 qershor, do t'ju arrestojnë, do t'ju qojnë para drejtësisë, nga të një dhe forca e përposhtu e popullit e demokraci. Për liri, për demokraci, për shtet një gjallë. Kjo është një betejë për jetë vdekje. Do të prevaloj diktati krimit, diktati i të korruptuar dhe impajtës, shkelja kushtetutës, shkelja kodit zgjedhor, emrimi i kandidatëve me rekorde kriminale dhe pastaj falsifikimi masiv me 30 qershor, për cilën kanë filluar përgatitet që sot, po, Taulan Palla, Damian Gjiknuri, tabulatet tuaja janë depozituar tashmë tek partnerët ndërkombëtar, teksa i bëni presion 4 antarëve të KQZ-s që të marrë një vendim paligjshëm për të eliminuar antarët e opozitës në KZAZ për të kryer një tjetër krim kushtetues. Mendoni se nuk ju sheh njeri, e keni gabim. Mendoni se shkatruat gjykatën kushtetuese dhe gjykatën e lartë, kapët prokurorin, e keni gabim. Sytë e opozitës, sytë e shqiptarëve, sytë e partnerëve tanë Euroatlantik, po ju vëzhgojnë çdo minutë ju ose me Edi Ramës, nuk keni asnjë shans. Ramalik! Nuk keni asnjë shans të kryeni grushtin e shtetit, të rihiquni sa nuk është vonë, për ndryshe kushtetuta dhe sovrani do t'ju gjykojnë, drejtësia e pavarur do t'ju jap atë që me kod penal, me kushtetut dhe me ndet flamurit kuqezi i takon çdo tradhtari dënimin e merituar me ligj. Këto janë sfida historike, cilat kërkojnë kurajo dhe vendosmëri historike. Të bekuar janë kombet që në momente tilla kanë burra dhe gra, të rinj dhe të reja si ju që keni mbushur këtë sallë, si ata qindra mira që mbushin sheshet e protestës, sepse kur kjo betejë përfundoj, kur shqiptarëve t'i kemi kthyer lirinë dhe dinjitetin, demokracinë dhe shtetin ligjor, barazinë para ligjit, kur së bashku kemi reformuar sistemin politik, të kemi ndarë dhe balancuar pushtetet, kur të kemi kthyer pra të gjitha kushtet europiane për të jetuar me dinjitet në një vend të pasur por të vjedhur, ku hajdutët nuk gradohen e promovohen, po shkojnë para drejtësisë, dhe ku puna e ndershme nuk prodhon mjerim, por mirëqenie, nder, dinjitet, kënaqësi për baballarët, për nënat, për të rinj dhe të rejat, do të shikojmë pas e do të themi, kjo ishte ora fat lume kur shqiptarët i than jo errësirës, kur shqiptarët e vran frikën, kur gjithkush gjeti brenda vetes kurajon me cilin a frymzon i madhi Zot që ka krijuar gjithë secilin prej nesh në shëmbëltyrën e tij. Dhe jo kokulja sklavërore, as depersonalizimi,
as servilizmi, as frika, por kurajo për të luftuar, për të qëndruar, për të fituar. Zoti e bekoft Beratin, Zoti e bekoft orën e shpresas, orën e ndryshimit që po vjen. Zoti e bekoft Shqipërinë dhe shqiptarët kudo ku janë. Fitore, fitore, fitore. Duke e falënderuar për të pritje mënyrëtorit që të kryetar Partisë Demokratike. Dhe Kryeministri i Shqipërisë, mësoj Kryeministri e 5 maj që gjithë së bashku i japim shenjën e